Përshëndetje dhe mirë se të dashur peshor në Letra Trofejnë. Jam Diana për ata që nuk e din dhe do bëjmë leximin e javës që vjen. Peshor, ky është një lexim ku diçka definitivisht po mbyllet. Dhe menjëherë krijon hapësirë për diçka tjetër. Dhe këtë nuk po e them si frazë të përgjithshme. Keni botën dhe fillim që është dhe full, pothuajse në fund. Pra letrat vetë tregojnë kalimin nga një kapitull i përfunduar në një situatë të re. Ndërsa leximi mbyllet me 4 të shkopive, kjo më bën të shoh javën si shumë konkrete, lajm ose bisede shpejt, vendim, stabilizim dhe në fund një rezultat që jep arsye të ndiheni më të qetë. Dhe në dashuri, këtu kemi goxha material. Letra e parë, të dashur, letra e parë është bota. Pra, mu për këtë thashë, tregon përfundimin e një çështje që ka zgjatur. Në punë dhe ekonomi mund të mbyllet një proces. Nëse e shikojmë për punë dhe ekonomi. Një kontratë, projekt, periudhë pune, aplikim, dokumentacion apo një çështje që ka mbetur pezull, të dashur peshor. Për dikë mund të jetë edhe mbaroni një trajnim ose kurs, shkollë, me rezultatin për diçka që keni pritur, përfundoni një punë dhe paguheni, ose vendosni se nuk do të vazhdoni më në të njëjtën mënyrë. Por bota ka edhe lidhje me distancë dhe jashtë vendit. Nëse puna juaj lidhet me udhtim, internet, njerëz jashtë vendit ose kompani të huaja, mund të ketë zhvillim pikërisht aty. Nëse marrim këtë letër për dashuri, kjo letër mund të funksionojë në 2 mënyra shumë të ndryshme. Për disa, një periudhë e vështirë në marrëdhënie përfundon dhe çifti kalon një etapë tjetër. Për të tjerë, sidomos ku një histori ka kohë që mbahet gjallë pa ditur askush çfarë po bëhet me të, kërkoj ndjes, mund të vijë te pika kur thuhet, mirë, ose po e bëjmë këtë siç duhet, ose po e mbyllim. Dhe nuk do të nxitoja të quaja ndarje, sepse letra tjetër apo e fundit është një letër e cila është shumë e mirë për çiftin në fjalë dhe stabilitetin. Por këtu më shumë shoh përfundimin e një mënyre të vjetër të funksionimit. Dhe pastaj vjen kalorësi i shpatës. Këtu ritmi ndryshon me njëherë, të dashur peshor. Pas diçkaje që mund të ketë marrë kohë, vjen lajm, telefonat, mesazh, takim ose vendim shumë më shpejt nga sa prisnit. Në punë mund t'ju kontaktoj papritur dikush nga puna. Mund t'ju kërkoj përgjigje shpejt, mund të dalë një takim që nuk e kishit planifikuar, se një person mund të vijë me një propozim shumë direkt. Nëse prisni përgjigje për punë, kontratë, dokument apo çështje financiare, kjo letër mund të sjellë pikërisht lëvizjen pas pritjes. Por ka një paralajmërim të vogël, mos pranoni diçka vetëm sepse pala tjetër po ju nxiton. Duhet të vendosësh sot, nëse të thonë, nuk është gjithmonë argumenti mirë. Lexoni kushtet, patjetër. Nëse e shikojmë këtë letër në dashuri, kalorësi i shpatës është komunikim shumë i drejtë për drejtë. Shikoni me gjithë këtë shpatë këtu, të dashur. Dikush mund të vi papritur me mesazh. Një person që ka heshtur mund të fillojë të flasë. Mund të ketë edhe një bisedë që është shtyrë prej kohësh dhe tani dele gjitha në tavolinë. Mund të jetë një bisedë tipit çfarë po bëjmë, ku po shkon kjo, apo do vazhdojmë apo jo, por jo shumë poezi këtë javë. Dikush kërkon përgjigje. Por duhet pasur kujdes me tonin, sepse kalorësi i shpatës flet shpejt dhe ndonjëherë goja mbërrin para të rurit. Dhe kjo duhet patur kujdes. Mbretëresha e monedhës. Kjo letër qetëson pak apo shumë situatën në punë dhe ekonomi. Nëse shikojmë këtë letër, mbretëresha e monedhës është shumë e mirë sepse flet për siguri, menaxhim të mirë dhe gjëra që kanë vlera konkrete.
Pas kalorësit të shpatës mund të vinë një propozim ose lajm i shpejt, por ajo që intereson është sa paguhem, çfarë kushtesh kam, a është e qëndrueshme, a ja vlen me nafat më të gjatë, dhe kjo është pikërisht qasja e duhur. Për disa peshore mund të dalë edhe një grua konkrete që ka rol në një çështje pune ose financiare. Mund të jetë shefe, kolege, kliente, këshilluese ose dikush që ndihmon praktikisht. Në ekonomi nuk shoh aventurë financiare, përkundrazi, shoh stabilizim dhe kontroll më të mirë të parave. Nëse e shikojmë këtë letër në dashuri, kërkon siguri. Nuk mjafton dikush të thotë se ju dua. Pyetja është si sillet me ju. A është prezente, e mban fjalën, a mund të mbështeteni tek ai apo ajo, apo ndërtoni diçka apo vetëm po kaloni kohën. Për çiftet mund të ketë biseda për shtëpinë, familjen, shpenzimet ose për planet e përbashkëta. Nëse marrim për beqarët, kjo tregon se këtë herë mund të mos ju tërheq personit që bën shumë zhurmë, por ai që ju jep qetësi dhe vazhdimsi. Dhe kjo lidhet shumë bukur me judgment, gjykimin. Gjykimi është momenti kur një situatë kthehet për të vendosur përfundimisht në punë. Nëse marrim, mund të merrni një përgjigje për diçka të mëparshme, një aplikim, një intervistë, një kërkesë, një çështje administrative, një punë që kishit bërë më parë. Mund të kontaktoni dhe nga një vend ku keni punuar ose aplikuar më herët. Dhe shikoni lidhjen me botën, nga që është poshtë, diçka që mendonit se kishte përfunduar mund të rikthehet, por jo domosdoshmërisht për t'ju kthyer prapa. Mund të rikthehet sepse tani duhet marrë vendimi final. Po, mund të sjell një person nga e kaluara, por nuk dua të reduktoj në atë klishen që sa herë del një gjykimi ishi po kthehet. Jo. Mund të jetë edhe një problem i vjetër brenda marrëdhënies aktuale të dashur që del përsëri sepse kësaj here duhet zgjidhur. Nëse rikthehet një person, pyetja nuk është a ka ende ndjenja. Pyetja është çfarë ka ndryshuar tek ai apo ajo. Sepse nëse rikthehet me të njëjtën sjellje, kemi vetëm sezonin e dytë të njëjtit serial. Kështu duhet ta shikoni. Por këtu pas gjykimit kemi letrën 0 apo the full, që quhet ndryshe, dhe kjo tregon se vendimi që merrni do t'ju çojë në një drejtim krejt të tjetër. Kjo është fillim i ri. Nëse marrim për punë, mund të pranoni një ofertë, të provoni një drejtim tjetër, të filloni projekt, të hyni në një ambient të ri ose të bëni diçka që deri tani nuk e kishit bërë, të dashur peshor. Dhe kombinimi është shumë i qartë. Bota të dashuruarit dhe bota të gjykimi dhe 0 është përfundim, vendim dhe fillim. Kjo mund të jetë ndryshim pune për disa peshor. Për të tjerë jo domosdoshmërisht ndryshimi plot, por një rol, projekt ose mënyrë e re e punës. Financiarisht, kjo letër kërkon pak kujdes. Mos u hidhni në një shpenzim ose investim vetëm sepse ideja duket emocionuese. Mbretëresha e monedhës ju thot të mbani njërën këmbë në tokë. Në dashuri, kjo është një energji shumë e freskët. Për beqarët mund të fillojë një njohje re pa shumë komplikime në fillim. Dikush mund t'ju ftojë të dilni, mund të njihni dikën në një situatë krejt të zakonshme, mund t'i vendosni t'i jepni mundësi një personin që më parë nuk e kishit marrë seriozisht, ndërsa për dikë që ka një person nga e kaluara, the full mund të tregojë një tentativë të re, por vetëm nëse të dy e lini pas mënyrën e vjetër. Sepse fillimi i ri me të njëjtat probleme nuk është fillim i ri, pra. Është vetëm ndryshim date në kalendar. Dhe tani vim te letra e 4 të shkopive. Shkoni, është një martesë këtu me gjithë dëshmitarët që pasqyron në atë mënyrë. 4 të shkopive shikoj unë si 4 shtylla, 4 temele të forta. Nëse shikojmë këtë letër të dashur peshor për ekonomi, 4 të shkopive tregojnë stabilitet pas ndryshimit. Pra,
pas letrës 0, nuk duket si një hap që ju lën në ajër. Mund të filloni diçka të re dhe shumë të shpejtë të ndiheni më të sigurt aty. Mund të ketë edhe arsye për feste, rezultate pune, kontratë, marrëveshje, projekti përfunduar ose diçka që u jep ndjesi. Mirë, kjo u rregullua. 4 të shkopive lidhet edhe me shtëpinë, prandaj për disa mund të ketë shpenzime ose vendim për banesë, vendosje, rinovim apo diçka familjare. Në dashuri, nëse marrim këtë letër, kjo është një nga letrat më të mira të gjitha havjes. Mund të flasim për stabilizim të marrëdhënies, bashkëtesë, fejesë, martesë, takim familjar ose një hap më serioz mes dy njerëzve. Nuk do të thotë që çdo peshor martohet javën tjetër. Mos filloni të përsërisni tortën, por tregon qartë që një marrëdhënie mund të marrë formë më konkrete. Dhe kur e lidh me botën, në fillim, për disa mund të jetë një marrëdhënie që ka kaluar një etapë dhe tani në hyn në tjetrën. Për beqarët është një njohje re, mund të ketë potencial më serioz nga sa duket në ditët e para të dashur peshor. Kur lidhim të 6 letrat të dashur, kjo hapje ka një histori shumë të qartë. Bota mbyll një proces. Kalorësi i shpatës sjell lajmin ose bisedën. Mbretëresha e monedhës ju kërkon të shikoni çfarë është realisht e qëndrueshme. Gjykimi sjell vendimin, letra 0 hap drejtim të ri dhe 4 të shkopive e çon stabilitet, e çon këtë lidhje, këtë punë, këtë biznes, çfarëdo që të jetë, drejt stabilitetit. Në punë dhe ekonomi, java mund të sjellë pra përfundimin e një çështje dhe menjëherë pasaj një kontakt ose mundësi tjetër. Mund të merrni vendime për punë, kontratë, projekt ose ndryshim që në fillim duket pak e panjohur, por ka mundësi të krijojë më shumë stabilitet se që keni pritur. Vetëm mos merrni vendime të nxituara, financiare, kontrolloni kushtet dhe pastaj ecni. Në dashuri të dashur peshor, kemi një javë shumë konkrete se sa thjesht dikush mendon për ju. Këtu mund të ketë biseda, vendime dhe ndryshime reale në statusit të një marrëdhënie. Për disa është një fillim i ri me një person të ri, për disa mund të jetë rikthimi një situate të vjetër që këtë herë kërkon përgjigje të qartë. Ndërsa për çiftet, 4 të shkopive mund të sjellë një hap serioz drejt së ardhmës. Dhe ajo që më pëlqen më së shumti është fundi. Nuk mbeteni vetëm në një bisedë apo premtim të dashur peshor. Ka potencial që diçka të marrë formë konkrete.